Dy herë të kontrollojnë. Edhe Mercedesi që prodhohet për Zvicër është ndryshe që prodhohet për Gjermani. Po nuk e di njerëz. Bashkësia Evropiane s'e ndalon ty, po i ka rregullat e veta që ti mat. Ti mos me ble dhe këmishat e turqve fals në Turqi, po jo ti blen këmish në Cyrih, po kur ta blen në Cyrih, është me Është vule. tjetër. Kështu që kvaliteti edhe dashunia ndaj kvalitetit nuk ka kufi në botë. Nuk po mbas. Hiç, s'ka, në çdo lami. Po e ki kvalitetin, e ki dashunin për punën që me bën, si kryetari e ka kry punën, tash rrit rahat aty del në televizion. Unë s'po më kuptu do që po dalin në televizor, s'po thojnë kurrgjë, të problemi. Atë me ma nënçmu inteligjencën s'lejoj. Këtë të tjerat ja bojmë diqysh. I diskutojmë problemet, shërojmë, si shërojmë problemet. Amo, ne, me nënçmu inteligjencën, nuk, ta e kanë gabim. Se cili që menon që ta nënçmon inteligjencën, Kush po fiton në finalin, çka po ta merr mendje? O, unë po menoj prapë se prapë që ajo hija fillimi që thash e këti djalit vogël që kur kum shku edhe kum pak biletën shumë shtrejtë, s'po kuzej me kallëzu se atë kë janë ngarsh. Mos gabo. Ej, ngam Mos këne. gabo. Mos Ngam gabo. këne, ej. E kom Bayernin me, asi, kur ka hup, kur se kum po Messin, e unë konë rend tretat katër, se ma i vogli për këtë aty në të majve. Kjo hija e tina, që pajtona dhe me Ismeti që tha, kretin rritë e këshyrë, sikur na për shembull Fadil Vokrri me zonë tjerën, me jaronin të jemi rritë në lëvizje tyne, e shumë mirë edhe Ismeti këtë se po flasim për një shtet ku Messi me nxiu dorë për atë shtetit me shku pak në Paris me lujq atje dhe me shku të një mizabot amerikan. Edhe menoj që aty përparësia e krejt Argjentinës është Messi. Frika, ju loja se Messi nuk është mo Messi, se është mosh është shumë normale. Po. Po shumë emër i madh. Tepër. Shumë emër i madh, tepër i madh, i ka tut edhe anglisht, i ka tut. Këtë.